Përtej nivelit spekulativ të përzgjedhjeve të presidentit amerikan Donald Trump për postet kryesore të politikës së jashtme, ekspertët paralajmërojnë se një ndryshim potencial në politikën e SBA-s mund të dëmtojë konsensusin transatlantik për Ballkanin Perëndimor, posaçërisht rreth paprekshmërisë së kufive. Të pyetur nëse Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të angazhohen në dialogun Kosovë-Serbi, të udhëhequr nga Bashkimi Evropian, apo do të anojnë drejt një zgjidhje unilaterale të konfliktit, njohësit e çështjeve politike kanë dilemat e tyre, por pritshmëritë janë që Trump të vazhdojë qasjen transnacionale në politikën e jashtme. Për Zëvendës Drejtorin e Iniciativës Europiane për Stabilitet, Christoph Bender, pavarësisht se kush do të emërohet përfundimisht sekretar amerikan i shtetit, rikthimi i Trump në shtëpinë e bardhë nuk është një lajm i mirë për Kosovën, duke marrë parasysh edhe trashëgiminë kontraverse të administratës së tij të parë gjatë viteve 2017-2021. Ai kujton se përgjatë 3 dekadave të fundit amerikanët dhe europianët kanë qenë unik rreth kursit politik në Ballkanin Perëndimor, duke promovuar stabilitetin dhe mosprekjen e kufive. Megjithatë, sipas tij, gjatë mandatit të parë të Trump, ky konsensus u zbe, posaçërisht kur në tryez u hodh ideja e shkëmbimit të territoreve. Zëdhënësi i qeverisë Kosovës për parim kryeziu ka thënë se janë kundër çfarëdo projekti apo zgjidhje në kuadër të së cilës Kosova dhe Serbia do rivizatonin kufit e tyre territorial përgjatë vijave etnike. Rreth kësaj ideje janë deklaruar së fundmi dhe zyrtarët e Bashkimit Evropian. Kandidatja për komisioneret zgjerimit Marta Kos, teksa ka folur në një seancë dëgjimore në Parlamentin Evropian javën e kaluar, ka komentuar dhe procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Sa kur është pyetur për mundësinë e shkëmbimit të territoreve, ajo ka rithë theksuar se Komisioni Evropian nuk do t'i japë mbështetje kësaj ideje.